të gjitha, ekskluzivitet Ledio Cerka, i cili është një gjimnazist 17 vjeçar që ka ardhur sot në studion e Dita Jon bashkë me Kristian Muçaj, i cili është konsulent komunikimi, dy bashkëpunëtor të rinj, le ta themi kështu tani, dhe që do të na tregojë më shumë për këtë Creative Business Cup, një aktivitet që ne do të përfaqësohemi pra si Shqipëri pikërisht me dronin e Ledios. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ledio, vërtet komplimente. Shumë pra, dhe aq më tepër pastaj kur tregojmë histori kështu të një çuni gimnazist fare që në fakt droni kemi parë që po përdoret shumë nga gjithë tani. Të tërë kemi parë me drone për duar dhe është si thuaç shpikja e këtyre viteve të fundit. Por ti vërtet ke bërë një shpikje me sa na ke treguar. Dhe kemi edhe këtu në tavolinën tonë po. Dronin e Ledios, mund t'i shohim pak, t'i fokusojmë edhe. Çfarë të veçante ka kamerën me bashkë me pra është dron i veçantë, i shkëputur pra, edhe po, me syze. Kjo është, domethënë, një realistik. Gjatë një virtual reality, ndërkohë që atëherë ky është droni. Nuk e di nëse mund ta ndihmoj pak edhe operatorit tani që ti fokuson. Okej, okay. Bukur. Kjo është kamera domethënë që un shikoj domethënë live feedin që vjen pasaj ke syzet VR, domethënë droni operohet domethënë me syze. Dhe operatori do të vendosë syzet që shikon, domethënë çfarë shikon pra, dronin. Syzet, ja, i tregojmë se syzet janë ato. Ndërkohë që ti punon me dronin, vendos syzet. Po. Dhe ja. Shikon gjithë panelin. Po, domethënë kështu, po, po, komplet, ja, okay. Kjo është domethënë. Sa bukur. Edhe komandohet pasi nëpërmjet levës. Ti atje në sytë tu ke imazhin që të shfaq pikërisht GoPro-ja që ke mbi dron. Jo, nuk është GoPro, GoPro-ja është për xhirim, domethënë. Ah, okay, po është ajo kamera e vogël fare atje. Është kamera e vogël. Okay, vetëm për live feed që të kanë. Ndërkohë që un shoh poshtë që është një dron i veçantë nga të tjerët me disa elika dhe këto janë ato që japin edhe shpejtësinë maksimale që e bën dronin të veçantë nga të tjerët. 150 km/h. 150 km/h. Atëherë gjithë komponentët këtu, domethënë, janë marrë janë porositur gjithë një nga një. Dhe domethënë është ndërtuar komplet nga from scratch, domethënë, gjithë pra, nga zero deri kjo gjëja që është tani e ke bërë ti me duart e tua. Gjithsenon, po. Mm -hmm. Po mirë, pse lindi kjo nevojë për ta bërë një gjë të tillë? Nuk ekzistonte më parë, pra apo ishte dëshira që të kishe diçka që kishe prodhuar ti vetë dhe bëje ti me duart e tua? Jo, domethënë për vitesh, domethënë po studionin, domethënë që të sillin njerëzinë në Shqipëri, domethënë diçka që nuk ka qenë më parë. Dhe kompania DJI, që është një nga kompania më të mëdha për dronët, atëherë është domethënë lider në dronë dhe gjithë në Shqipëri kemi gjithë nga një dronë ne si videografer. Po. Por është shumë i limituar si dronë. Kjo është domethënë ideja. Ai edhe shumë i shtrejt, edhe koste. Edhe i shtrejt. Edhe shumë i shtrejt, po. Që ti the më mirë po e po e arris parametrat dronit vet apo jo? Po, po, më shumë ka qenë domethënë këto rrisit që ky dron thiel, nuk ka lidhë shumë edhe pjesa e çmimit. Pra, është një dron që ti e ke bërë të gjithën made in duart e tua. Po. Është 150 km/h mund të arri, ka një cilësi 4K dhe tani 4K, me këtë shpikje, me këtë krijimtari ne do të përfaqësohemi si Shqipëri në një kompeticion në Kopenhagen. Dhe besoj që këtu do të na duhet edhe ndihma e Kristit për të na shpjeguar pak çfarë është konkretisht ky kompeticion dhe sa e rëndësishme është për Ledion por edhe për vendin tonë që ne përfaqësohemi pra me një risi të tillë. Po Creative Business Cup është kompeticion ndërkombëtar në Kopenhagen. Edhe ne si Universiteti Barleti, unë aty punoj si koordinator startupesh. Vendosëm që të aplikonim që të bëheshim partner ndërkombëtar. Edhe e morëm të drejtë dhe për rreth 3-4 muaj zhvilluam bootcampe dhe konkurse në për gjimnazë ndryshme të Shqipërisë, ku inkurajonim të rinjtë që të aplikonim me ide startupi, me ide biznesi. Ndërta ai që na pëlqeu më shumë ishte Ledi, sepse i plotësonte që të gjitha cilësitet e një personi që një sipërmarrës inovator, talentuar edhe të aftë për të folur, për të prezantuar, sepse atje në Kopenhagen ne do jemi në një dhomë të madhe me investitor, me biznesmen, me lidera të fushës edhe. Dhe që është një mundësi e jashtëzakonshme, potencial i madh për të zhvilluar, ë? Patjetër, domethënë aty do ket mundësi letë që takoj persona që jo vetëm investojnë, por edhe të duan të të mentorojnë, duan që të shohin ty si një lider, si një supermarës që të hedhësh hapin tjetër të radhës. Ndoshta Ledio ka nevojë për teknika marketingu, ndoshta ka nevojë për teknika finance. Kam nevojë për mbështetje, pra po, që janë të rëndësishme dhe atje ndoshta me kontaktet edhe mund t'i realizoj. Por në fakt, Ledio ti në mos gaboj parësi se je i ri në këtë fushë, por ti ke edhe klientët e tu tani. Pa tjetër. Pra ke filluar ti ke nisur punosh. Ta komercializosh gjithë këtë arritje. Nuk jam futur kohë domethënë këtë fushë, sepse babi im ka qenë kamerman prej 30 vitesh. Domethënë nuk kam qenë 18 vjeç, kam qenë domethënë gjithmonë si paparac, domethënë shkoja prapa babit, edhe bëj domethënë atë backstage-it le të themi. Po. Edhe nga aty nisi ajo domethënë si ide, domethënë si pasion. Që nga aty domethënë nuk është më ndarë më, se un kam lindur me kamerën nëpër duar, kam disa foto të vogël, kam qenë i vogël fare. Po, patjetër nga babi. Dhe pas ketë lindur.
Edhe domethënë tani 2-3 vitet e fundit që kam marrë dhe klientët e mi. Se tani është babi që punon për ty, me siguri që të ndihmon. Nëse mund të kemi pak edhe në ekran ato pamjet e fillimit të xhirimeve me dron. Duken spektakolare, duken nga ato që ti nuk e kupton se si bëhen, por vetëm i sheh edhe i shijon. Sa e vështirë është që ta manovrosh dronin në këtë formë? Droni është komplet manual, domethënë nuk ka asgjë automatike. Të gjithë lëvizjet janë të kryera domethënë nga piloti, domethënë nga unë. Dhe nëse ndodh një problem shumë i vogël, droni domethënë bie direkt nga ajri dhe mund ta humbësh gjithçka. Kjo është ideja domethënë. Pra duhet të bësh edhe kujdesje gjithkohës tek këto sisteme të antidronë, që kanë filluar tani të ngrihen edhe së shumti edhe në vendin tonë. Në fakt ky droni domethënë që kam ndërtuar unë i shmanget pak tyre, po janë domethënë edhe disa antidronë që kanë. Shpejtësia apo? Jo, nuk ka lidhje shpejtësia. Ky domethënë nuk punon me GPS si gjithë dronët e tjerë, por ka lidhje domethënë drejt për drejt me si radio domethënë me lekë. Ah, okay. Por ti duket sikur interferenca domethënë mund ta bëjmë. Duket shumë argëtuese në fakt, sepse duket sikur edhe po bën punën, po edhe parktohesh, po luan në të njëjtën kohë. Me adrenalina në atë moment është shumë lart, nuk e di. Më pëlqen. Kris, sa e rëndësishme është që ne të promovohemi me talente si puna e Ledios nëpër botë? Po mendoja tani që kur unë isha 17 vjeç saç është Ledio tani, ne loznim PlayStation, vetëm marxhonim lek me këtë. Ledio 17 vjeç dhe po bën mira dollarë dhe Ledio shumë test, në fakt ai është piloti më i mirë i dronit manual në Shqipëri, për mendimin tim. Mua ma ka futur shumë në qef dronin, duaj që ta mësoj, tani çdo kaloj kohë me Ledion do ikim në Kopenhagen, duaj që ta ngrem një dronin në Kopenhagen, do shta s'na lejo. Do të parë shkeja ti, se këtu nuk është në Kopenhagen njeri. Po, fiksa, ma. Ka ju shumë droni në fakt në jetët e njerëzve tani, do të thotë që jemi bërë pak më teknologjik, ajo dëshira për të sjellë pamjen, është pak më ndryshe nga ato ndryshimet standarde. Maksimumin e cilësisë besoj të thotë. Por pastaj e cilësisë, flasim për 4K, kështu që gjithsesi do të thotë po përpiqemi ta rafinojmë pak veten në këtë aspekt dhe kushdo mund ta bëjë këtë gjë se bën Ledio që natyrisht është i talentuar dhe po investohet në këtë gjë, por që unë me Ledio duam ta fusim dronin edhe në universitet edhe në gjimnaze. Pse jo është universitet që ketë nga një departament media ku të ketë nga një dron që ka ndërtuar Ledio. Pra çdo gjimnaz mësoj për ta përdorur. Po, tu mësoj të tjerëve. Për shembull kisha një ide që çdo lagje e Tiranës t'i bëja një studim me metoda vizuale. Do më duheshin 5 persona që të bënin vazhdimisht foto të mureve për të matur cili është niveli i grafitive ose i arteve murale të Shqipërisë. Pra për të bërë një analizë vizuale. Me dronin e Ledios këtë mund ta bëjmë për 5 minuta. Mund të kapësh gjithë Alidemin për shembull dhe ta filmosh kur në fakt do të duheshin aq shumë burime njerëzore, aq shumë kohë, kamera të tëra. Kështu që droni është aplikueshëm në shumë fusha të ndryshme, mjafton vetëm dëshira edhe iniciativa. Si është potencialin e Ledios për krah, për shembull startupeve të tjera që do përfaqësohen në Kopenhagen, mundësitë që të mund të rreqi vëmendje për investim? Ne zgjodhëm që t'i bënim bootcampet vetëm nëpër gjimnazet të Shqipërisë. Tanë duhet atje do të ketë çfarë është bootcamp për ata. Bootcamp është një tip aktiviteti ku ti jep ushtrime, jep metoda interaktiviteti të rinjve që ata të vinë me ide, të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, të ketë një praktika. Pra, një aktivitet të frytshëm për një temë të caktuar. Atje do të ketë biznese që janë edhe multimillion dollars, që thjesht duan ata hapin tjetër, të kapin miliona të tjera, ndërsa Ledio është modest sepse është vetëm 17 vjeç, ai akoma s'mund të regjistrohet sot me një biznes të tij në një SHPK sepse s'e lejon ligji. Durim edhe pak. Ledio, ama te Barleti ne do përpiqemi që deri në mars të vitit tjetër që ai do të bëhet 18 vjeç, do ta inkubojmë, do t'i akselerojmë idenë e tij, do të jetë gati vitin tjetër që të ketë një startup mirëfillt të zhvilluar. Ledio, po mirë se po e kuptojmë që je modest tani vërtet, po si është, si ndihesh, ti je një 17 vjeçar mes moshatarëve, shokëve këtu, që gjeneron të ardhura relativisht të larta. Patjetër. Jo të mjaftueshme, të larta. Unë, domethënë, gjithmonë babi më ka thënë një fjalë, domethënë, që nëse punon për paran, nuk do arrish aty ku ti synon. Thënë, unë shoh vetëm atë pasionin tim dhe ajo, domethënë, ana financiare është diçka që vjen mes rrugës, nuk ka lidhje shumë që. Po mirë, po me këta VIP-at shqiptar si ke marrëdhënie, kështu se tani kanë filluar këto klipet me drona, me gjëra. Patjetër, patjetër. Po shumë mirë, domethënë e kemi si shok, nuk e kemi një marrëdhënie shumë të afërt me ata. Aha, duket se kemi një foto. Se ti çfarë dronit në Big Brother ti ose në për reality show? Ja, po ne. Për... Ktu je me Ledri Vulën, mos gabon. Po me Ledri Vulën. Ke dëgjuar në një klip të tij apo? Po, një ndër klipet e tij. Sa kohë ka kjo foto? Ke punuar dhe me të? Kjo se më më mirë duket 2 muaj do të ketë. 2 muaj, tani vonë. Pra keni dëgjuar në një klip të tij që
Jo, është postuar, është postuar klipi. Është postuar, është postuar, po. Pra ke punuar me të? Po, po, po. A, super. Pra ke kërkesa të natyrës. Po, patjetër. Po megjithatë, me gjithë atë shpejtësi që ka droni yt, se shoh atë që ka katër relika, besoj që këto janë thërrime buke për ty, këto videoklipe dhe këngëve. Ti je për të ndjekur këto garat e NASCAR-it apo Formula 1-s me 150 km/h. Janë këto që bën, domethënë, skeçeshin në Tereza, nga unë kryen ato. Garat gjitha. Driftet, shfaqet, spektaklet me makina. Pra i ke realizuar ti me dronë. Po mirë, ti ke një pikturë të qartë dhe ata sajtë qëfar do të arish, qëfar do të bësh, ku do të shkosh? Po, pa tjetë, nuk është ki, nuk është pika finali, që ti është vëdhe një dronist i mirë Shqipëri. E kama, Olona, ne se kemi akoma, më imagino, dhe më thënë, imagino e pak vetën të ndë 7-10 vjeqë. Po, sa të zbikan të atërin për Zotin, ja ku jemi, po këtu, qëfar po shohem të duhet? Këtu është po klipi Led Rivullës, dhe më thënë është backstage. Ah, është pra ku dhe ti ke punuar dhe ke bashkëpunuar. Shumë i mirë, do më thërë merë pjesë nga gjithë fusha e videografisë. Pa, kjo është rëndësishme sepse këta e ndimon që ta bëjë gjënë si që do a i pra, e stilon dhe, e editon videon në atë formën që ti do. Gjitha të konceptin ti më shëgjën që ti do. Po, besu që duhet kesh afsi shumë të mira edhe tek ana e ingjinerisë edhe tek fizika e matematika me ratë se ata e ke bërë vetë, apo jo? Pa, tjetë, pa. Më thënë, kjo nuk është vetëm pjesë ndërtimi, sepse kjo ka pjesën edhe programimit. Dhe më thënë, droni pas ndërtohet i gjithë, e du tjeti sakt në gjithdo loj komponenti, dhe më thënë, futët pas taj edhe në kompjuter për të programuar gjitha, për levizin e shpecisë, për sensitivitetin që mund të kesh nga leva. Duhet shumë praktik, duhet bjerë shumë herë, futët dikoj dritare. Mendojnë që në shani të artme të prodhosh disa të tilë në base dhe mund tjeti kush është interesuar ta blej vetë, ta përdor vetë. Në Shqipëri tani, dhe më thënë, janë shumë të apasionuar pas FBV-së, sepse pa shohen si mënyrë të ardhë, dhe më thënë, si të arrish diku më lartë, edhe pa tjetë që mund tjetë një mundësi shumë mirë. Qëfar lloj biznesi mund tjetë krist të kryuarit të dronëve dhe pas taj të të bërrit një, do shta edhe një kompani, pëse jo? Ledio nuk ka shpiku rotë, na ishi vedishëm për këtë gjë, ama i ka ato aftësi ingjinerike sa për të ndërtuar këtë dronë me pjesë të ndryshme. Ne duham që në të ardhëm të kryojmë edhe pjesë 3D me plastik për të kostumizuar dronin. Me drona sot mund të mbjellësh pemë, mund të bësh deliver ushqim, mund të qosh rescue missions për turistet në përfshatra, për shembull, të qosh një kutit ndihmës së shpejtë. Pse jo çdo qytet, çdo fshat ketë nga një dronaxhi që të jetë aty i gatshëm për të qenë në ndihmë të turistëve të humbur, për shembull. Domethënë, aplikimi i dronave në jetën e përditshme është shumë i madh dhe është vetëm e ardhmja. Është një sy atje lart që shpeshherë të ndihmon në raste të vështira dhe për të edhe për sigurinë gjithashtu. Edhe shumë i shpejt, sesa një makinë që duhet hipi nëpërmal. Rrit 150 km/h është droni i lehtë. Ledio, sa të thon më bëj një foto apo një video? Shumë mirë. Ti sa Instagramit i ke shumë klart. Po, se unë pjesën jam më shumë ke videografia, domethënë sesa ke fotografia, edhe gjithmonë ku jam me kamerë, domethënë në dorë, sot njëra më bëj një foto mua që jam këtu. Edhe më takuar edhe babin e Ledio, sa i ka 30 vite në këtë fushë dhe është njëri fantastik edhe duket që ka marrë një shembull nga ai. Prandaj e ka këtë. Thashun, ka i do të punsoj teatrin, dal nga dalë. Po mirë, Ledio, në shkollë për shembull, janë krenarë për ty të vlerësojnë për punën që ke? Ja din vlerën kësaj gjës që ti ke? Po, do më thënë, gjithmonë sa herë që vinë nga një videoklip me këto të famshëm, do më thënë, janë gjithmonë të pyte si ishte, a bërë foto, a shu, do më thënë, besë se janë kërë nga, shala. Kështë di sa qeftë kanë gocat atje të shkollë, përse. Po pa tjetë. Besoj që po. Po të gjitha i ka, i plotëson të gjitha karaktere, dhe besoj që kanë bërë zjedhen e dur, edhe Kristi që e kanë bërë zjedhur për të na përfajsuar atje në Danimark. Besoj që ishte e vështirë për të zjedhur konkurentin që do të mërnit me vete për të shkuar atje? Në ndërë kishte gogja aplikime. Kishte shumë. A mund përmëndim disa për shumë nga ato startupet potenciale që mund të ishin paralelisht me të Ledios? Një nga djemët nga Lezha kishte kryuar një aplikacion me cilë mund të komandoje ekranin e kompjuterit me dorë edhe me gishta. Më thërë mund të bëje çdo gjë vetëm me gjesta. Pra duke hequr edhe touch screen-in? Po, po. Okej, pra talente ka dhe ide ka? Ka talente, po çështja ishte që na duhej një person që t'ishte i paraqitshëm, që flet anglisht shumë mirë, që nuk ka emocione. Kur është tani kompeticioni? Në Kopenhagen, datë 2 dhe 3.
tani të këtij muaji. Pra ju do të nisni tani shumë shpejt. Po, nisemi nesër. E po forca atëre. Shumë faleminderit. Ku i diet, ndoshta me siguri do të jetë tamam starti, me që po jemi flasim për startup-e, starti një ëndre tënde që do të bëhet realitet edhe të dëgjojmë vetëm gjëra të bukura. Ndërkohë që ti Krist të kthehesh andaj afër nga një vend që e ke shumë për zemër, ëh, që unë nuk e dija do kthehem, led jo. Pse më çon bësh? Do ish andaj. Mos na bëj. Kam qenë në Suedi për 3 vite edhe. Ah, kështu që e afër me Kopenhagen e tundimit do jetë i madh. Edhe le ta mbyllim atëherë me këto pamje fantastike që edhe Ledi na ka dhuruar, vërtet shumë e bukur, Tirana duket shumë e bukur, edhe vendi ku ne argjojmë pjesën më të madhe të kohës duket shumë i bukur. Ledi është shumë suksese, vërtet. Shumë, shumë, shumë suksese dhe dalë që faqe bardhë. Faleminderit. Gjë tjetër nuk kemi çfarë themi. Kështu që Ledi Ocerka, matematikan, fizikan, inxhinier, pilot droni, të gjitha bashk, 17 vjeç. Mbi të gjitha. Vetëm 17 vjeç. Vetëm 17 vjeç. Kështu që karrierën e ke përpara dhe të ndritur, të paktën kështu duket. Ledi, ju urojmë shumë suksese dhe faleminderit që ishit me ne sot. Faleminderit juve. Mirë, shkëputemi për pak tani, kemi shumë informacione për t'ju thënë, lidhje të drejtë për drejta dhe mos haroni, keni histori shumë të bukur të një ish punojnë si të rënea, si tani është një kauboj i vërtetë. Po jo ai kauboj si i parlamentit. Jo. Pas pak.